Shkodrajon, kjo zonjë e randë, kjo nanë e madhe që për mira vjet na përkundi dhe na rriti, na bëri trima e bujar të zgjuar e të ditur për ta nderuar dhe për ta bërë krenare. Ajo me dorën e saj të ngrohtë na përkthel nga bedenat e kalas, na lan me ujin e liçenit dhe na freskon me fladen e livadheve. Dielli që lind mbi zukal me ëmbëlsi ndriçon rrugët e gjëra e rrugicat e vjetra. Godinat e reja madhështore dhe pullazët e lasht. Lulet në bahçe dhe oborre qojnë kryet dhe i busjeshin ditës së re që po vjen. O Shkodra jon, o qyteti më i bukur në botë, tek ti dita e re dhe jeta fillojnë me optimizëm, me punë e gazmend. Ti e dashuria jore madhe, ku plaku përtrihet, e fëmija rritet si një lule plot aromë në djepin tëmë. Në këtë djep, ti linde dhe rrite bi të shquar, artist të mëdhenj që kanë bërë epokë në kulturën shqiptare. Në këtë djep, lindi dhe u rrit ndremjeda e Pashkovasa, Pishta e Migjeni, Idromeno e i madh e Marupi i pavdekshëm. Ti dhe Shqipëris kompozitorët e mdhenj Prekjakova, Pjetër Gaci, Kes Zadeja, Tonina Rapi, Gjon Kapitani, Ishdaia e Simon Gjoni. Dramaturgët e shquar Koljakova e Fadil Kraja, romancierin e paharuar Skender Drini. Ti dhe Shqipëris artistët, koloset e skenës Serafin Fango e Tinka Kurti, humoristët e mdhenj Tano Banushi e Zyliha Miloti, Paulin Preka e Zev Deda, Gzim Gruja e Besnik Qinari. Piktorët e pavdekshëm Tanish Jakniu, Ismail Lulani, Franca Shiku e Teh Palushin ton proverbial. Ti dhe Shkodrës dhe gjithë Shqipëris, sportistët më të mirë të gjitha kohrave, si Loro Boriqi e Ramazan Ragame, Sapa Abizi e Medin Xhega. Këtu lind një këngë nga Shkodran, jaret e pavdekshme dhe ahengu Shkodran, për të përcjellë brez pas brezi nga të paharrueshmit Palok Kurti e Kol Gurashi, Marie Kraja e Lucie Miloti, Pikëndoja e Shëqyria Lushi e për të ardhur tek Mark Kaftalli, Nazmi Lishi e Luan Borova dhe sot tek Bilbili i këngës Shkodrane, mjeshtri i madh Bujar Xhamili. Janë aq shumë sa i lypi të falu Shkodrësime që s'arrit i them të gjithë, por diçka mund të them. Sot në Shkodrën tonë i gjejmë të gjithë trashëgimtarët e këtyre korifejve të mëdhej. Vitet kalojnë, brezat ndjekin njëri tjetrin, emrat e bijve dhe bijve tuaja, o Shkodra jonë, janë një plejad aq e madhe që kurorën tënde ta kanë jeshuar me gurët e qmuar të veprave të tyre. Sot në Shkodër gjejmë artistë të rinj që tregojnë se fitjanishtja arti Shkodran gjithmonë lulëzon. Gjejmë pra përsëri piktorë të mëdhenj, sportistë të mëdhenj, këngëtarë të mëdhenj që na ndërrojnë në të gjithë botën, por mbi të gjitha në Shkodrën tonë kemi këngën e pavdekshme të ahengur Shkodran, i cili përtrihet çdo ditë nga filizat e rinj për ta bërë këngën popullore qytetare Shkodrane të përjetshme. Për ta mbajtur të gjallë e për ta zhvilluar këngën popullore Shkodrane, suksesi më i madh është bashkëpunimi midis muzikantëve, këngëtarëve dhe poetëve që edhe sot, mbështetur mbi traditën qytetare, krijojnë perla të vërteta. E një ndër këta poetë të suksesshëm është edhe Ramazan Çeka, që sot me talentin dhe krimtarinë e tij jep një kontribut të shquar sidomos në lëvrimin e poezisë popullore. Vargjet e së cilës tingëllojnë aq bukur në interpretimin e këngëve të reja. Vargu dhe poezia e tij të dalë nga shpirti janë befasuese. Detajet e thjeshta të jetës i kthen emotive këngësh dhe i bën ato të besueshme. Janë një këngë vërtet, një poezi shkodrane që ngjall admirim e adhurim. Nga penda e Ramazan Çekës janë shkruar qindra tekste këngësh, të cilat janë orkestruar nga muzikantët më virtuoz në Shqipëri, Kosovë e diasporë
dhe janë interpretuar nga zërat më brillant, duke realizuar videoklipe nga televizionet e Shqipërisë, Kosovës e deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në krijimtarinë e tij, ai ka shkruar për legjendat e këngës shqiptare, siç janë ato kushtuar legjendës së jarrës shkodrane të të mallit Big Ndoja e Shqyrja Lushit. Me Zhmije Pagarusha, Ismet Peja e deri tek mjeshtri madhi këngës Bujar Qamili. Krijimet e tij janë vlerësuar me çmime deri në festivale të ndryshme me këngëtar të njohur, deri tek festivalet e fëmijëve në Shkodër e Kosovë. Unioni Artistik i Kombit Shqiptar e ka nderuar me titullin e lartë Nderi Unionit. Ramazan Çeka ka qenë i pranishëm me veprimtari të suksesshme për shqiptarët në aktivitete kulturo-artistike në diasporë dhe është nderuar nga qendra kulturore Imperial House, si dhe mediat e komunitetit shqiptar në Amerikë, me mirënjohje për kontributin e tij të çmuar si poet e publicist në evidentimin dhe propagandimin e kulturës shqiptare, jo vetëm në Shqipëri e në trojit e tjike shqiptare, por deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke krijuar kështu një urlidhse midis bashkëdhetarëve dhe atëdheut të tyre. Mund të flasim gjatë për kontributin e shquar artistik të Ramazan Çekës. Ai është një qytetar dhe artist që e do Shkodrën dhe kulturën e saj. Ai shkruan vazhdimisht për këngë shqiptare, si dhe për njerëzit të kulturës e të artit. Duhet i themi të gjithë, faleminderit Zan. Jemi kështu shikues të nderuar në emisionin Thank You. Ju ndoqët spotin, i kushtohet të ftuarit që unë kam sot, është shkrimtari Ramazan Çeka, i cili jo vetëm se ka bërë këngët pra si që thodhi spotin një tekst që ka kuptim të thellë, në përqeva shumë a këtë tekst edhe jo vetëm se do tjetë nga kjo zonë këngët, por do të shtrinë deri nga Kosova, pra dhe nga vizet tjera shqiptare, kështu që të gjithë ju që të ndishtin, do tjeni pjesë e emisionit, pasi edhe këngët shkodrane ato janë të përqyra, veçanërisht jarret, por edhe këto këngëtarat cilët neve i përmendëm në këtë spot, janë të thosha perlat e ikonat e artit ton e veçanërisht i këngës ton. Zoti Ramazan, mirë se ka ardhur. Mirë së gjeta, kënaqësi dhe emocion njëkohësisht që ndodhem në studion e televizorit tuaj, të këtij televizioni kaq të mëkullueshëm që përçon shpirtin dhe mesazhin e të gjithë komunitetit shqiptar tonë në Detroit. Është shumë kënaqësi sot të kesh një qytetar shkodran, edhe aq më tepër një qytetar shkodran krijues, pasi këto fusha të krijimtarisë janë gjithmonë të rëndësishme për shoqërinë, por janë njëherë dhe deficitare, pra nuk kemi krijuesa dhe sa më shumë krijuesa të kemi, aq më mirë do të ishte për jetën tonë kulturore, artistike, historike, në përgjithësi. Ju krijuesat jeni pjesë e palcës të kombit shqiptar. Vlera më e mirë e kombit shqiptar. Nëse aty në spot fliste për lulet e bukurisë së Shkodrës, unë do të thosha se të gjitha ato plejada shkodrane kanë qenë deri tek juve lulet e Shkodrës edhe në dimër. Edhe unë jam i privilegjuar sot që kam bisedë, edhe i kënaqur sepse do të sjellim këngë shumë të mira për shikuesit. Kur keni filluar me krijimtarinë tuaj artistike? Dhe cila ka qenë kënga juaj e parë që keni shkruar? Krijimtaria ime artistike ka filluar mbas viteve 90, por me një intensitet fuqishëm sepse pasioni dhe shpirti përballojnë çdo situatë dhe sidomos arti muzikor është aq i bukur siç është edhe vetë kënga. Për fatin e mirë, duhet të theksoj që bashkëpunimet e mia, qofshin me kompozitor apo këngëtar, kanë qenë me nga ato kompozitorët më virtuoz që ka Shqipëria apo Kosova, dhe këtu në diasporë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku mund të përmend disa për tyre. Mund të përmendni profesorin Dibalilin, mund të përmendni Albert Fortunin, mund të përmendni Zef Çobën, profesor Zef Çobën, apo të kalojmë në Kosovë me Sabo Beticin, me këngëtarin e madhe, mjeshtrin e madhe Shkurt Efeza si këngëtare, apo Bëja Shamilin mjeshtrin e madhe, pra që si do të marrë më radhë dhe këngëtarët, unë të nuk di këtë dëshëm më parë. Por të jemi sinqertë, bashkëpunimet e mia me këngëtarë kanë qenë vazhdimisht të pandërprerura, por ajo që unë duhet veçoj, janë bashkëpunimet me mjeshtrin e madh këngës Bëja Shamili.
me cilin e vetëm e kam afer shumë dhe rrim çdo ditë bashkë, jemi shok dhe miq. Por bashkëpunimi ka kanë suksesshëm sepse kemi pas edhe në një festival në Prishtinë ku kemi fituar dhe shpinën e parë me një këngë të titulluar Dy bylbyla një gem, të cilën e ka kënduar me këngëtarin tjetër të mrekullueshëm nga Gjakova, Shkërzeni Tishi. Për sa i përket këngëtarit të parë, kjo është disha interesante sepse kënga e parë që unë kam kriju si tekst ka qenë për ikonën e gjallë të këngës gjakovare të mallit Ismet Peja. Ati e kam kushtuar këngën e parë dhe ka këndu mjeshtra madhe e këngës Mokadis Shanga, një zoja Shkodër, si që qim Shkodër, me një za brillant. Dhe muzikën e së cilës e ka ba maestro Luan Dagestani. Për këtë ndjem, sinqerisht komod, sepse është emër i madh. Çfarë keni sjellë në tekst? Të gjithë vlerën që ka pëlqyer ky këngëtar në trojën shqiptare. Nuk është fol vetëm për vlerën e këngës që ai ka pëlqyer, por është fol shumë edhe për vokalin e tij, për kontributin që ka dhënë ai vazhdimisht, sidomos edhe tek brezit e ri që duhet të jenë shfrymëzim me këtë legjendë të gjallë të këngës shqiptare. Ne mund ta ndjekim të këngë tani sepse emisioni është thank you i këshëtuar dhe me këngë. Me kënaqësi, e ka më mirë se me zanin e mrekullueshëm të mjeshtrës madhe Mokadis Shanga, që i dedikohet ikonës së gjallë Ismet Peja, si që thrasin në Gjakov, baci si Ismet, me aqë shumë dëshuri. Po dhe dy këngë të tjera, cilat mund të transmetojmë së bashku me këtë këngën e parë? Atëherë unë nuk kam si ti shmangem Shkodës time dashur, Shkodës me këllu është që kam shumë emocion kërë kujtoj, më duket vete si kur kam ardhë për vite shto, jo një javë, dhe me mërë madhe shumë për a Shkodër, e du shumë a Shkodër, na edhe titull një kam kushtu, je e bukur Shkodër eme. E muzikën e cilës e ka bërë kompozitori Zef Vokri, orkestrimin e ka bërë Artion Çamili dhe këndon mjeshtri i madh i këngës Bojar Çamili. Mund të vijë prapë me këngëtarin e madh Bojar Çamili në një duet me këngëtarin e mrekullueshëm Shqipërisë mesme Artion Latoska me muzikë të maestro Edi Balilit që titullohet Zemrën ta kam falë. Ja ku këthujem beset që ku asë nëruar, jemi me të nderuar në Zotin Ramazan Çeka, shkrimtar, është një nga penat, do thosha, më brillante, më të hollat të periudës sotme, i cili mban gjallë, Jare Shkodrane mban gjallë, gjitha të këngëtar, pra ju shqen me tekstin e ti, dhe e çuditshme është se tërësisht po thua, i këndon dashuris, a thua se Shkodra është vetë dashuria? Shkodra është dashurie madhe, dhe në për Shkodrën kam ba mirë rrëth 50 tekste, pra 50 poezi, ku 10 kang janë në transmitim. Dhe 50 kang, 50 tekste nuk janë pak për Shkodrën. Bile mund të preferizoj një strofë, ku të them, vetëm strofën e parë, në një nga gjithë tekste, mori Shkodra fasligen, bune drinjë të kanë rrëthu, me kala e me liqenë, Zoti ty të ka beku. Zojë randë dhe bojare, fushë mal, lumej e det, herë me gzime, herë me halle, vend si ti arzor me gjetë. Është me gjithmend i ka gjitha gjërat e natyrës. Po njerëzit si janë Shkodranët? A janë kaq të ëmbël, të bukur, si çeshën vetë natyra? Po, mund t'ja përgjigjen në lidhur me një titull kange që quhet Qefi bëhet me Shkodranë. Shkodranë janë njërës qefit, njërës të morit, njërës të punës, njërës të artit, sportit, të gjitha fushave. Pra Shkodra është një pus i thellë që nuk shterë në asë një stint vitit. Vazhdimisht aty dalin këngëtarë, sportistë, humoristë, artistë nga gjitha fushët, qoftë të penës, qoftë të artit, qoftë kulturës. Pra Shkodra me të Shkodër. Shkodra është një emblem, Shkodra është jeta. Në qoftë se unë në një kanë tjetër kam thënë bota ka 7 mrekulli e 8 është Shkodra. Qefi bëhet me Shkodran është teksti juaj? Jo, nuk është teksti im, është një kolegu tjetër, por që e cilësova të tillë që ti jap sa më konkrete përgjigje në pyetjen si mbati për Shkodrën. Mund të them faleminderit për modestinë, pra kjo tregon se edhe pse je ti i ftuar në thank you, për të them faleminderit për këtë ndërtim tuaj. Juve jeni modest edhe vlerësoni kolegët, kjo është një vlerë e madhe e shtuar për juve. Pa diskutim. Është një vlerë e shtuar për juve, sepse e vlerësoni atë arritjet e miqve tuaj, edhe është një e mirë.
Mande i vazhdoj me këndarin tuaj. Unë kam pas fatin që të jem prezent në çdo promovim të këngës, gjithmonë të tekstet mia, ashtu siç kam pas fatin, si thashë më parë, me bashkëpunu me këtë këngëtar virtuoz. Mund të çoj një këngë të fundit në kuptimin, po them kohor, para pak ditësh grupi Karafila që ka Shkoda, një grup mjaft simpatik, festoj 35 vjetorin e ti. Dhe unë i kështova një klang këti grupi, muzikën e cilë dhe bani profesor Zef Çoba, dhe në promovimin e saj kishtë një pjesë marje të madhe nga Shkodant, e cilë o përqy jashtëzakonisht bukur, dhe u interpretu nga këj grup brillant, që sot vazhdojnë të triumfoj me këngët e tyre asht bukur shkodane me interpretimin e tyre asht freskë dhe asht rinor, më asht bukurit dhe dëshuri që japim për Shkodër. E ku ti është kushtuar teksti? Karafilat prap do këndojnë, titullohet. Pra grupit Karafilat që ka Shkodër. Prap do këndojnë? Po, normal, sepse një pjesë e tyre, paktën edhe themelusi nuk jetan. Por ata janë të pavdekshëm, sepse kanë lanë këngë që jetojnë dhe përjetësojnë jetën dhe zanin e tyre. Pa ne edhe kam titullu Karafilat prap do këndojnë. Zakonisht, personat që bëjnë tekste këngësh, bashkë me tekstin sjellin edhe mesazhe. Është kjo një dhunti, intuit, që e kanë në përgjithësi krijuesit, a si vjen kjo? Pra, mund na shpjegosh këtë? Krijimtaria është shumë e çuditshme. Mundesh me një fabël krejt vogël të bësh diçka të madhe. Mundesh ndoshta të llosh me diçka dhe nuk gjerë kur gjarë, në qofse nuk je për momentin shumë i mobilizuar shpirtërisht. Unë mund të tregoj një tekst pak interesant. Në Shkodër, zakonisht, bura nuk rrinë, nuk njetë, i thëjmë na. Bjenë në Shkodër, por nuk njetë. Dhe para 4-5 viteve, bura na i 4 ditë Shkodër. Unë vazhdimisht rrinë në një lokal që quhet Tullet e Kuqe, me profesor Fadil Krajin, ku dhe tavolina quhet tavolina Fadil Krajs. Aty më lijen gjithë intelektual shkodan, dhe aty është pothuajse si tavolina më e titartur bëhet, por atë ditë profesor Fadil Kraja vënovi më ardhë dhe në përpiqe jashtë. Ishte një dill aq i bukur në Shkodër, ishte Shkoda që barë prej borës, u dukte një mrekulli. Dhe në atë moment kalon një vajzë në punë vetë në sabët, një vajzë e mrekullueshme, si thojmë në Shkodanët, zot minip edhe i parë sy ta shof. Unë përshisha të vajzë me shumë vëmendje, sa që dikush tjetër po të më shifte se sa e shikosh atë dhe si veshtroshe, do të thotë ky nuk qenka normal. Nërkohë që unë jam gjysh, por shpirti krijues nuk pyet. Dhe unë u mora me atë vajzën, pra pa fol me te, pa komuniku me te, vesh duke përshtatur asaj dita e bukur, ma dill bukur, ma bord bukur, edhe ja tregova Fadil Krajës, ku ai sinqerisht më foli me shumë superlativ, u mund t'i them dy strofa, një ditë bukur plot me borë, me të ngri kafja në dorë, dili rezë kishte shu, vjen një vajzë të fletëru. Buse saja si gastare, asnjëherë zblehen me pare, janë më shtajte se sa ari, lumi e që i puthi pari. Pra një mesazh mjaft qytetar, mjaft emocionus dhe shumë i bukur për rinin. Pra me dashurin e madhe që ke e shkrim dhe atë borën e Shkodrës. Sigurisht. Pa, është shumë e bukur, shumë e bukur. Edhe është kthyer në këngë? Pa tjetër. Kush e këndon? Pa tjetër. Atë e ka marrë një këngëtar këtu në New York jeton, një Nick Charko, i cili është një këngëtar që i ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm këtu në Komitetin Shqiptar në Amerikë, por që është mjaft i pëlqyeshëm edhe në shumë gëzime familjare, që vazhdimisht eftojnë këtu në New York. Aty në spot pam se ishin marrë disa pamje tuajat, duke shkrojtër, por dhe duke mënduar. Edhe për kuriozitet, por edhe për të ditur për njerëzit që meren me krijimtari të tillë. Pra, a mundet të krijosh ti një keng nga fillimi deri në fund
Në qofë se shikon e 4-4 jeshtë, e duke se kure bërë më njëherë. A ka një sekret? Sigurisht, gjithmonë është gjene emocionale ajo që të ngacmonë. Që të jemi ma konkret në këtë pytje, që me shumë me profesionalizëm ju e bani, sinqerisht njëhem mirë, sepse me detronë të shprejhë njëjat që kur jam të thurë kangë, në kohë që unë ju përgjigjen pytjeve tuja, dhe mund të them një moment, për shembull, po në atë moment ku keni pa të spoti, që unë po vështroshe, u mora pak me një figurë të krasu dilin me një vajzë të bukur. Edhe e lidha. Rrezja dilit sa po del, ta ndëqërnë të bukën si, s'ke nevoja së për remel, ka menu zoti për ty. Pra, më jaftan që në strofën e parti ke thanë gjithë shka që ke dashë në thanë. Edhe po the mendimin e bukur, me pak fjalë, teksti është kry, ka nga ka marrë rrugën e vetë. Pa marrë që janë kompanjën tjerë, përse është muzika, është këngëtarja, ata që e zhvillojnë më tej, por që poezia është primare për këngën. Ashtu si që është edhe muzika, që është edhe vokali, por... Si punojnë këto, të tëra këto komponente? Zakonisht, këngëtari vjen, kërkon një tekst këngët, unë i paraqes, e para se me ba pyetjen që dënoj, i them, dënë dishat që unë kam gati, apo dënë dishat që ti ke mënun i fabl dhe me thanë. Ka nga ta këngëtar që marri materjet e gashme që unë që paraqes, i njëtë ati me herë dhe merë, ka nga ta që ma jep mëndimin e vetë, e dukë shu, dhe unë du të hynë në botën e ti, ta projetojate, dhe sa më thellësisht po ta dëpërtoj atë që ajo njen, ose ajo që njen, kuptohet që ka nga del ma bukur. Pra, ka nga po spati shpirt, po spati emocion, po spati në gjyët e veta, e sështë ka nga të me të ndorë. Po zija shumë delikate. A keni parasysh ju nivelin cilësor të këngëtarit kur ju bëni këngët, sepse ata kanë zhanër të ndryshme, kanë cilësit të ndryshme të këngëtarit? Këte e kam pothuaj si primare, sepse unë paka shumë i di të gjithë këngëtarët, se ku kënojnë, si kënojnë, regjisin ku kënojnë, edhe kur nërtoj një këngë për x këngëtarë, unë zemon e mënoj këte që me përshtat kënga, me në e mirë, se mi thojnë me i fjetë kënga në shpirtë. Dhe sa më shumë që tja përshtat së kuptohet që kënga e ka marë për shaportin e vetë. A keni emocione ju gjatë krimtarisë tuaj dhe çfarë roli lot emocioni duke për cilat edhe tek këngëtari? Po, pa emocion nuk bëhet kurgja. Vazhdoj të ngulmoj të këngëtarisë që unë ndoshta jam duke e së rrugës dhe nalëm, vjen një vargë, vjen një mënim e shuji, sepse ndoshta kërkoj, e mason dhe nuk pujtohet, ose me makinë, hapi krajnë, nali shuji dhe të reshta, ose në bicikletë, se zakonisht në shkodë televizim e bicikleta shumë. Ska shpi në shkodë pa bicikletë, ku në kam ba dhe tekst për bicikletin, ska shkodanë pa bicikletë. Dhe e marrë, dhe më dhe shrujet moment frëmzimin që vjenë, ma së nëjë përpishë që mos më vënu shumë, sepse thojë një fjallë vjetër, heku i rrijet, sarsi zetë, edhe gje e kohën që ta zhvilloj. Mund të merë më së nëjë 2-3 ditë, 4 ditë ta krejë, si që quhet në literësi, pra ma fabula kur vjenë dhe duhet zhvillohet në atë moment. Se në që si ti e mendon e ke arru që ke pasët emocion. Pra shkurt është delikate, aq sa është edhe bukur. Pra dhe muzika dhe interpretimi kanë në rëndësinë e tyre në... Sigurisht, ka nga ka komponente të tjerë, pastaj në që si një tekst pëlqejt nga një këngëtar, këngëtari mundohet që kur drejtohet të kompozitori, të njëjtin gjë ndodhe për kompozitorin. Në që si kompozitorit ka nga i njëtë e frëmëzën, bile mu ndodhë shpesherë që me kompozitor të njëhem mirë, sepse më thojnë, mas i lexojnë tekstin, dhani teksti e ka melodinë mrenë. Ashtë pëthuj si muzikum, pra e kërën emocionin në momentin që i lezën. Dhe kjo nuk është pak për një kompozitor. Kur atë e frëmëzën teksti, muzika është pa diskutim që të dalin e bukur. Zakonisht në krimtarit, kryesisht të veriut, bie pra në sy edhe rima. Rima është ajo që sigurisht ja jep kolorin këngës, por nga një herë hasin vërsësi kur dikush ka ba muzikin për para, pra ke një kompozitor që ka ba muzikin, edhe e qënë si demo quhet në muzik, ta qënë demon edhe sa të zani në gjojë këtë demo dhe më bërë në tekstin.
këtu të shash vërshësia se ban 5-6 tekse në lirin tane, në pavarësin tane, që se e kush zoom, se sa kur të kapu melodin. Sepse në demo të mund është me vu dy vargjet e para, po themi, por në metrik nuk rrinë mirë. Atë e detyrohesh duke përshtat metrikës, të sëndohesh, të stërmonohesh, derisa të arrish 100% që teksti me muzikën t'jenë sinkron. Pra metrika është sekreti dhe domosdoshmëria që një këngë të realizohet sa më profesionale. E në profesionalizëm duhet bërë teksti, pastaj fillojnë të tjerat, si ndodh? Jo, kjo nuk është fikse, ose në që që të përdojnë fjallën taksative, sepse ke kompozitor që bën më përpara muzikën dhe të të bën tekstin. Ke nga të kompozitor, për shembull, kompozitor i famshëm Edmond Gjellali, kërkon tekstin përpara dhe tekstet në frymëzon mua. Pra kjo varet se si kompozitori e ndjen frymëzimin për të bërë muzikë. Jemi me zotin Çeka. Është interesant me shikues të nderuar pasi ka bashkëpunuar me personalitete shumë të shqyra të këngës shqiptare, dhe duke menduar të parin fare Bujar Qamili, i cili është një këngëtar brillant, do thosha ndoshta i vetmi sot për sot që ka orkestrën me vete e ka këtu, në qoftë se Bujar e shikon këtë emision e përshëndesim. Dhe po ashtu ka bashkëpunuar dhe me ikonat, do thosha me generalet e këngës kosovare, si që janë Shkurë Fezaj e tjerë të Kosovës, për cila ne do të flasim, mbasi të transmetojmë 3 ose 4 këngë, sa zoti Ramazan do të ma sugjeroj tani. Mendoj që të rrim të ai përshim aq filozofik që i bane Bujarit. Vërtet, Bujari është e kërkesin me vete, është i veçanë në lojnë e ti, është një këngëtar që ai ma ta shka rritë majat, dhe mund të transmetojmë një këngë që ka kënu në recitalin e ti të titulluar Dy bylbyla në një gjemë. Këngë cilin ftovi kolegun e ti nga Gjakova, Shkëlqen Tishi, dhe që ka suksesit që pati në Pallatin e Kongreseve, ku ishte plot dhe për plot me Shodan, një sukses i jashtëzakonshëm në Pallatin e Kongreseve me Bujarin, i cili bën çdo vit recitalin këtu, por mbas pak kohë kjo këngë u kënu në një festival në Prishtinë dhe fitovi çmimin e parë. Le ta ndëgjojmë me kënaqësi. Kënga tjetër ka një mesazh tjetër, dashuria që një këngëtare shkodane ka për një këngëtare kosovare. Bëhet fjalë këngëtarja më e madhe Violeta Zefi, me prosi një këngë të cilin do të këngëtohet të duhet me Shkurtë Fezin, dhe kjo më e madhe. Kënga titullohet Te kamotes sa tim gjallë. Muzikën e ka bërë Saba Bytyçi, orkestruar nga Ilir Zoga, këndon Shkurtë Feza dhe Violeta Zefi. Mund të vijojmë pasaj me një këngë tjetër i shartuar me Zat Bylbylit, ku vjet në një koncert titulluar Pela Shkodane në Pallatin e Kulturës Ashim Vogshin në Gjakovë, organizuar një koncert madhështor, ku i ftuam specialisht mjeshtri i madh i pavdekshëm Shqeçalushi, ku Shkëlqen Tishi me dëshirën e tij kishte porositur një këngë e cila u realizua me tekstin tim kuptohet, muzikën e bën djali im Arsidi, të orkestruar nga Luanda Gisani. Dhe mund të them që gjatë gjithë kohës kur kënga u kënu në sallë, gjithë publiku ishte në këmbë, ftovi edhe Shqeçalushin në skenë të ndjenë Shqeçalushi, dhe kur foli Shqeçalushi dhe tha, njëhem shumë i emocionum që jam para publikut me këtu shumë Gjakovar. Gjakova tha Shkodra. Unë jam aq i emocionum, aq i lumë të tha që kur shkën Shkodra edhe me vdekës me Gjamarak. Pra ishte këtim mjaft i bukur për Shqeçalushin. Fakti që unë kam ftuar në emisionin Thank You është sepse të gjitha këto këngë që juve na i cituat sot, shikuesit i kanë ndjekur vazhdimisht. Por sot ata po mësojnë se krahas vlerave që kanë Bujari, Violeta Zefi e këngëtarët e tjerë, pra që i kanë kënduar dhe i kemi sill neve, jeni dhe juve një personazh, pra jeni pjesë e kësaj vlere, pjesë e këtij kontributi, edhe ndaj ju kam ftuar në emisionin për t'ju thënë faleminderit. Thank you. Faleminderit ju, por du të veçojë diçka tjetër që mund të them, ndihem dy herë i lumtur. E para që jam në një studio të një televizorit kaq virtuoz këtu në Detroit, dhe e dyta se jam ulur në një karrig ku para pak kohësh ju keni pasur te studio të madhin dramaturgun e madh Fadil Kraja. Shumë faleminderit që ma kujtove, dhe e kam një nga
emisionet Thank You më të paharura atë jetës time. Pasi ajo ka sjell atë botën e tij dramaturge, se ai është një nga dramaturgët më të fuqishme të botës shqiptare. Edhe më ka emocionuar edhe gjatë bisedës, edhe më ruaj atë emision si një nga relikat e emisionit, pra brenda të emisionit Thank You, edhe përshëndesim profesor Zoti Krajin. Jemi këtu shikues nderuar në pjesën e dytë të emisionit Thank You me shkrimtarin Ramazan Çeka, me një shkodran i cili deri tani vetëm i ka kënduar dashurisë. Pra ka ngelur brenda në shkodër. Mi po, kriptaria ndonjëherë është si vulkan, shpërthen ajo, nuk të pyet. Pra nuk ka kufi. Kështu edhe pse është brenda botës shqiptare, edhe pse Zoti Ramazan Çeka ka dashur të rrijë pra Shkodrës besnike, ka shkuar pra në gjeografi më të gjerë dhe do të thosha ka bashkëpunuar me një nga ikonat e këngës shqiptare, me generalen e kohës luftës për qëllimin e Kosovës, me të madhen Shkurt Efeza. Unë e kam patur edhe intervist, edhe është një nga këngëtarët, do thosha që ndoshta nuk vjen më. Nga mënyra se si ajo sill këngën, nga mënyra se si ajo ka të paraqitjen skenike tamam të nenave tona më të mira. Është vështirë të thuash fjalë për të, është një ikon, një edhe besoj se edhe ju do t'i kënaqur me bashkëpunimet e. Sigurisht, po, pa dashje, ja, del se del prap, emri i dramaturgut madh Fadil Kraja. Fadil Kraja ka thënë për Shkurt Efezën dhe Ilisha Qirin që të dy këta korifej të këngës shqiptare meritoj një premendore në mes Prishtinës. Atje, si mos ishi i lumtur të bashkëpunosh? Është vërtet. Me të madhen Shkurt Efeza. Ajo është vërtet një ikon e madhe e këngës shqiptare. Unë kam bërë një shkrim për te ku kam quajtur këngëtarja e lirisë. Por me që po trajtojmë këngëtarët kosovarë, unë mund të them që me Kosovën unë kam një kontratë. Dhe kjo kontratë quhet kontratë shpirtërore, sigurisht. E mrekullueshmja Nizhmije Pagarusha kishte 86 vjetorin e lindjes. Ambasada shqiptare në Kosovë organizon një mbrëmje solemne me rastin e ditëlindjes së saj, ku unë ishte i ftuar si autor i tekstit të këngës, të cilën e këndovi këngëtari famoz Selami Kolonja, me një muzikë të madhes Prandera Badevuku, një kompozitore mjaft e shquar në Kosovë, ku gjithmonë këngët e saj në çdo festival, jo vetëm që kanë pjesëmarrëse, por ka pasur dëshmime. Aty ishte i ftuar bashkë me këngëtarin tjetër shqiptar, Bojar Çamili, i ku ndodhën evente të tilla, domethënë një koncert. Në çështë do ta quajmë një më lart se sa një koncert shtetëror, nuk kemi çfarë të themi. Ama pa figurën e Bojar Çamilit, pa emrin e Bojar Çamilit, është i pamujtën. Kështu që edhe në Kosovë, ai sot është aq i pëlqyeshëm sa vazhdimisht në raste të tilla është e pashmangshme mos më ftu. Cila është kënga e fundit që keni realizuar me Shkurt Efezën? Janë proces këngët dhe ato pritet dalin kësaj verë. Po. Shkurta ka me mu një këngë për dasmat, që i kështohet dasmëve shqiptare. Ka dhe një balad tjetër që ka në bashkëpunim me djalin tim, se djalin im është ka marru Akademinë e Arteve, është mësues muziket dhe është një krijues i për fatin tim si prend detyron të ndihem komod sepse është mjaft i suksesshëm. Ai para dy javëve fitovi çmimin e dytë në një festival fëmijësh në Kosovë me një vogëlushe nga Shkodra, e cila u paraqit mjaft bukur me një zav të përkryer. Dhe sigurisht aty teksti ishte im, por nuk ishte kënaqësia se bora çmimin e dytë, sa ishte kënaqësia se ishte pranimi i djalit, emri i djalit në festival. Të transmetojmë një dy këngë nga krimtaria juaj. Po, mund të vazhdojmë me një këngë titulluar Nuseron jarja me ty. Po. Ku Baca Ismet, pra Ismet Feja, më vjen Shkodër dhe më thot, du të bëj një këngë të kushtoj idolit tim Viknoja. Ai njeri është i pavdekshëm, por pas vdekjes i dha edhe titulli Neri Kombit.
kur Urezuk e kanë, ishte vetë Bignoja prezent në klip, dhe është ndoshta narkotimet që unë nuk do t'ja rrasë si herë, kur banë bashkë dy ikonat e kanë shqiptare. Dhe Bacen Smet tha, atë anër që kisha për shumë vitesh, falë penës Ramazan që ekse Rezova. Këtu pa tjetër është edhe mërita e kompozitorit Luan Degëstani, i cili bani muzikën e mrekullueshme, i bani edhe një klip të mrekullueshëm, dhe kjo këngë, jo vetëm që i ka gëzu Ismet Pejën e Bignojnë, po ka gëzu gjithë shqiptartë, kur kolegu i këna kolegët. Po mund të vazhdojmë me një këngë të një këngëtarës mjaft të dashur, Elisabeta Marku, një duet me një këngëtar tjetër nga Malësia Madhe Skënder Xhafa, titulluar Ti si sheg, unë si ftu. Duke vijuar më pas me një këngë tjetër, me një titull mjaft interesant, emrin tëm e shkruaj me R. Të kënduar nga mjeshtri i madh i këngës Bëre Çamili dhe Afrodita Demaku, me muzikë të kompozitorit Walter Beqo. Karia për fëmijët, mendohet se është pak e veçantë dhe vështirë. Po, pa tjetër që është e veçantë dhe vështirë, jeni shumë korrekt. Dhe vazhdoj të ndihem komod, sepse pyetjet janë mbas profesionalizëm. Dhe ju falenderoj për këtë, se më bani të ndihem mirë. Dhe në përgjigje shpesh më duket sikur po shuj në poezi e jo po e përgjigje. Pra pyetjet e tilla sigurisht që të bën ndihesh i lumtur edhe në përgjigje. Sigurisht që vështirësi jashtë, sepse do të jetosh në botën e tyre, do të rikthehesh, domethënë sa të gjysh të rikthehesh në botën e fëmijëve, nuk është e lehtë. Por ka një veçori që kur fëmia të flet për këngën, sidomos kur fiton çmim, nuk mundesh me përshkruar me fjalë atë lumturi që ndjen, sepse fëmia është i bardhë. Fëmia nuk din të flasë me superlative. Dhe vlerësimet e të fëmijë, jo vetëm që të gëzojnë, por sikur dhe të trajnojnë. Pra është i pasur, flet me tanë forcën e shpirtit që ajo ndjen. Dhe në këtë kontekst, unë jam pjesëmarrës në të gjitha edicionet e festivalit lokal që bën Shkodër, që quhet Akullore Fest. Dhe s'kam si ta anashkaloj, si pjesëmarrës, jo vetëm pjesëmarrës në të gjitha këto festivale, por dhe fitues në secilin edicion. Pra asnjëherë nuk jam dhënë pa çmim. Si çmim tretë, si çmim dytë, deri te çmimi i parë. Por këtu nuk mund të la pa përmend dhe një emocion dhe një dëshirë të munguar, sepse trupin e kam pas këtu në Detroit dhe mendën e shpirtin e kam pas në skenën e Teatrit Mjegjeni, ku para një jave u zhvillu festivali Marku Kombëtar i Fëmijëve, ku kisha një këngë në atë festival dhe si gjithmonë nuk do të më marrshim, edhe atë marrshim në ditë me një fëmijë nga Tërpoja, një vajzë të djeçare, një vokal të mrekullueshëm. Dhe kam viju pasaj edhe me shumë festivalin në Kosovë, po këtu vazhdimisht kam qurë kangë me djalin. Dhe të kjo pjesë dhe përthanë, unë një me shumë detrim ka shqyti, sepse në një farmë në jetër e kam edhe kolegë, jo vetëm djalin. Kjo më bënë të jemi dyheri lumëtër. Eshtë kënajsi kur njeriu ka suksesin nga gjerët e afrta, do të thotë familjes, të fëmijës, por dhe një vazhdimësi generate, do mund që ti e len pra atë të sigur, atë jo vetëm që do të ruhet, por edhe do të përmirësohet më shumë kërim të arja juaj në të ardhmen. Edhe të mund të falenderoj që jo vetëm ju jeni pjesë e artit e kulturës shqiptare në kërim të ari, por nga personalitetet e këngëtarëve që juve cituat dhe sot këtu të regon që ju jeni jashtë fushës të komercialitetit. Edhe unë për këtë të falenderoj shumë, shumë, edhe në një kohë kur në Shqipëri nuk ka sot një, jo censur, por një kontrol, një komision që miraton ta aprovoj, ose tjetë një tekst të qikoj moralin, të qikoj mesajet. Juve, duke parë se me cilët kini bashkëpunuar, unë ju them faleminderit, edhe kështu vazhdoni edhe në të ardhmen, edhe ini në borgjin e shoqërisë shqiptare, pasi dihet që punët artistike sot janë më të pak të paguarat. Duke të falenderuar, do të kaloj tek një miku tonë që folën pak më parë neve, tek Bujar Çamili. Kam pas fatin, deri në të takoj disa herë, të intervistoj, të dëgjoj këngët e tia live, në skenë,
të dëgjoj këngët e tia dhe në ambiente të ngushta shoqërore familjare dhe ju e jini shumë i afërt me të. Çfarë ka lidhur më shumë? Unë me Bojarin jo vetëm thjesht që kena kenë edhe kujshi me shtëpi, por gjithmonë dashuria për artin, dashuria për të bukurën, dashuria për maksimumin e mundësisë ku mundesh me realizu anërat dhe dëshirat tuaja për me pas një sukses, kjo gjithmonë është e pa diskutueshme që suksesi me Bojar Çamilin është i sigurt. Dhe asnjëherë nuk jam shkënjy, përkundazi, unë e kam pas edhe si krahu i djathtë, sepse shumë mendime që ne i shkëmbim të avlinjën e me tjetin, të gjitha pothuajse se fokusohen një pikë, të kanga, të muzika, të arti, të qefi, të shkodra. Mund të më dhe disha mund shve për Bojarin. Mm-hmm. Ditë që muzika ka 7 nota. Dhe në qovë se do tjetë një notë e 8, do të ishte Bojar Çamili. Ose në qovë se në shkodrë, një institucion i ri do të bëhet, do të integrohet, do të vendë një emër, ai institucion e meriton plusisht emrin e Bojar Çamilit. Sepse vetë vokali i Bojar Çamilit, vetë kontributi i Bojar Çamilit, vetë kanga e Bojar Çamilit, është një institucion vete. Ju keni ardhur disa herë në Amerikë. Çfarë u ka lidhur me Amerikën? Janë lidhje familjare, artistike? Kam ardhur vazhdimisht në Amerikë, po thuj që gjdo vitë, si dhe mos për fesën e norit, dhe gjithmonë në vijë me një detyrë, që gjithmonë fushë në artit, vijë si libretist, ku mund të veqoj disa nga këtë aktivitete, ku mund të filloj në një salë famoze në mes New Yorkut, organizu Sofa Shqipes, me pesmarën e këngëtarëve të mrekullueshëm që erdhen të thurmë nga Shqipëria, po dhe që i gjetëm aty. Libretin po ati sukses, sepse ai u pasiru me aqë dignitet, me aqë mjeshtri, nga ikona e televizionit shqiptar, moderatorja e mrekullueshme Silvana Braçe. Pra, kur bashkëpunimi jashtë me njerëz profesionistë, koncerti e ka suksesin të garantum. Duke viju pasaj me disa librete tjera, por për mas u zgjat shumë në këto detaje, mund të veqoj me shumë nësi një recital të këngëtarit të madhë, mjeshtit të madhë Gzim Nika, i cili vjetë kishtë 35 vitojnë e karierës ti. Unë aty isha edhe si libretist, por në një mënyrë mund të qyjnë thojë të fshetë, i kishim ba një kangë kështu Gzim Nikës, kishim bizdu ma përpara me kompozitorin e madhë Shpiti Fqaqin dhe këngëtarin Arberi Hadexhoni, që i përgëzoj dhe falendoj për këngën që i dhuru në shtë bukur. Dhe dhe në momentin që ka dalë këngën në skenë, Arberia me kënu, Gëzimi s'ka ditë kur gja. Dhe po ta titulu, kënga jote është flamur. Merë dhe mirë kur në monitor në një LED wall të madhë, ku jepi spoti për recitalin, e kishin përdorë këte titull, kënga jote është flamur. Them drejtin, aty kam pas emocione pa përshkrueshme, sepse Gëzimi u vlerësu dhe nga televizioni Zani Amerikës, në përmes Zotit Elez Biberi, sepse me vite më radhë, këj televizion, si logo, kishtë përdojnë një kanë Gëzim Nikës. Vlerësimi tjetër që më bani përshtypje dhe që kërëjoj një emocion të jashtëzakonshëm të këpërnishmit, ishte një kongresmen amerikani, në bashkinë e New Yorkut, e shpalli ditën 10-tor, dita Gëzim Nikës. Imagjinoni se çfarë vlerësimit i bëti këngëtar. Por ajo që du të veqoj, ashtu si që veqoj edhe shpirti e njënja e Gëzim Nikës, ishte kur Unioni Artistik i Kombit Shqiptar me president Zotin Nëzgën Haklej, i kishin akordu një titull Misionari Kombit. Dhe në momentin që ai mori të titull, e parë që a ju përllot, dhe duke falendru, bile kam emocione kërë kujtoj të shi, duke falendru dhe televizorin Zani Amerikës, edhe kongresmenin që shpalli ditën 10-tor ditë Gëzim Nikës, tha, kjo është dhurata ma bukur që vjen nga vendlinja ime. Pra emocione pa fund. Këtë herë, në të drejtë, ishe eftuar në festivalin Shqiptar-Amerikan,
në edicionin 4 të tij, ku un kam qenë edhe në edicionin 2. Dhe du t'i falenderoj të gjithë organizatorit, dhe gjithë pjesëmarrësit të festivali dhe publiku në ashtë mrekullueshëm për pjesëmarrjen e tyre dhe për suksesin që i pati këtë festival. Sigurisht kontributi i drejtorit të festivali, zotit Bent Lomaj, me zotin Dumdo Gjergji, u vlerësua dhe nga Unioni Artistik i Komishtarë, së bashku me një artiste tjetër të mrekullueshme, Jolia Golli Fapriso. Kënesi që këto personitete përqojnë art dhe kulturë në komitetin shqiptarë të në Michigan. A frymëzohen që kur vjen këtu në Amerikë për të bërë një krimtari për ne emigrantët? Për krijuesin nuk ka kufi, nuk ka orar, nuk ka pasaport, nuk ka vizë, nuk ka sponsor. Vjen në çdo moment dhe bile mund të them një diçka, mund ta them dhe interesante, sepse para dy ditësh unë pata kënaqësinë të pi kafe me ju për herë të parë, që ju njohëm me ju, në gjatë bisedës ju me pat ndoshta pak edhe si të pavëmendshëm, gjatë për cilin mund të kërkoj edhe mjes, sepse në atë moment kur në përishëm aty, erdhi një vajzë, një kamarjere, ku paracitja saj më ngacmoj për të thurë një kangë, gjithmonë një tekst kange, gjithmonë në të sensin pozitiv për me dërgu një mesazh të bukur. Dhe unë ty atë nuk thash ja, vetëm të pyta me këte zoje na më të bajmë i foto. Këte vajzën e përsërfikova një dëllnyshe, gjithmonë si shqiptare, ba thjallë. E titullova një dëllnyshe e takova. Sa herë vijnë në Amerikë, më presin miqë edhe shisni. Për i këtu së mbahat më Amerikë, por më nërmalli për Shqipni. Kësaj herë më nëllë ndryshe, isha ullër në kafe me shokë, më afru një dëllëndyshe me përgdhejle letë në kokë. Me bësjeshje më drejtu, nga të kemi më redjallë, fatë për ty e fatë për mu, në qësë i zemën ti ma falë. Si me mbarë në kryjë dashnija, në bukur me adhën këto fjalë, që me dehen si rakia, gati zemëra sas modelë. Për i Shqipnijit i thash jam, por dhe i shpesh në Amerikë, marakun si ti e kam, ma për me e s'kemi ikë. Filloj vajza me ndështru, syt i shnitin për gëzimit, në më dashti hatin mu, ma si alverin mes të dimrit. Në telefon gjithë natë më thret, as me fjeta e as me len, kjo dëshni sashtë ma sekret, në Shqipni me mu po vjen. Qeshe njesh o nës dëshnia, në fillim o duksiloj, kur ta marrë nusit e shpia, babë e nanë do të me gëzoj. Pra me gjenet gjysh, sa ka me gëzoj babë e nanë, po kjo është rrë dhe banë gjithmonë kryusi, banë gjithë... Shme vajze bukur, në fakt, e sjellshme e mirë, ajo të ka frymëzuar. Sigurisht. Pra është shumë interesante edhe elementet që të japin atë indicien për të... Po ma të epe ishte e që ishe shqiptare, kjo ishte kryesoria. Dhe të shion të përmenda një rast që gati si, më të them si fshehër e zi, e bana këte, duke u një format edhe pak mosh me ty, sepse do të edhe ty me dhënë përgjigje, edhe kënaqësia që isha me ju, por ama nga smimi i kësaj vajze, kishte bërë një farë mënyrë të efektin e vetë, për të pasiru ashtu si që lexova dhe tekstin që një kushtova. Me gjatë mu me rikëthen pak biseda në fillim para se marrë në të studio, ku më the Ramazan pas ka marrë tekste me vedi, që në pave këte si tip dosjet. Realisht, këtu nuk janë tekste, unë tekstet i kam në shpirt, i kam në mendje, dhe do të them që këtu është një dekorat e cila i dhurohet televizionit tuj, i dhurohet kontributit tuj nga Qendra e Artit dhe Kulturës Shqiptare, ku me kënaqësi mund të lexoj dhe motivacionin. Qendra e Artit dhe Kulturës Shqiptare i jep titullin Misionar i Kombit Shqiptar, Zotit Gani Vila. Me motivacion, për kontributin e ti të shmuar e shumë dimensional me komunitetin shqiptarë të Amerikës, një patriot i vërtet dhe veprimtar i shquar i lirave liridashtë kombëtare, një sensibilizues dhe propagandues i virtyteve tradicionale dhe mbështetjes i apasionuar i shpirtit patriotik, humanitar e artistik të shqiptarëve, duke krijuar dhe televizionin Alp Tivusa, ku prej 20 vite është shquar për rritjen dhe forcimin e vlerave kombëtare nëpërmjet veprimtarive historike, kulturore, artistike, duke bërë mbështetës për të mbajtur të gjallë dhe përshuar tashmëninë shqiptare tek brezët e ri.
Për bordin drejtues të qendrës artit dhe kulturës shqiptare, zëvendës drejtori përgjithshëm Kasio Tusha Mirstrimall, sekretari përgjithshme Liliana Cingu Nerikombit, drejtori përgjithshëm Dr. Minella Koreta Mirstrimall. Të gëzoni dhe suksesin vazhdimësi për këtë kontribut kaq të madh që jepni për Komitetin Shqiptar të Amerikë. Urime. Faleminderit. Megjithëse unë nuk e prisja, ishte një satisfaksion. Edhe me qënë se unë jam në emisionin faleminderit, nuk do të lej pa përmendur dhe pa ju thënë faleminderit të këtyre personaliteteve të artit shqiptar. Do të veqoj një atë madhin Kastriot Tushat, cilin e kam pasur këtu, po në emisionin Thank You. Edhe po ashtu një ikonën e valeve shqiptare të pra të madhen Cingu, gjithashtu dhe të nderuarin Kureta, i cili ka dhënë dhe vazhdon të japë një kontribute për çështjen shqiptare, veçanërisht për kulturën e artit. Kam emocione, kjo është jo personale, edhe shikuesit duhet ta kuptojnë, është një vlerësim që i është dhënë komunitetit shqiptar, pasi televizori shqiptar nuk mundet të ekzistonte, nuk mundet të shkonte gati në 20 vjet pa juve të nderuar të rishikues. Edhe në emrin tuaj, unë e falenderoj zotin Ramazan Çeka, i cili e solli këtë vlerësim për televizorin ton, dhe ky vlerësim na mbush me obligime për të ardhmen, që të jemi shumë vizionar, të jemi ashtu si kurse kemi qenë dhe herë tjera të kujdesshëm, që të shërbejmë vetëm vlerave tona më të mirëkomtare, vlerave pozitive, sepse vetëm për gjithashtu ne mund të përparojmë si komp, veçanërisht neve që jemi në emigracion, që kemi shumë nevojë për këto vlerësime. Ju falenderoj. Edhe urime dhe suksese që gjithmonë. Edhe faleminderit ju, ishte kënaqësi që isha në studiot me ju. Ishte e papritur, fjalë më të mira mund të gjenja, por këto që u thash janë prej zemre edhe vetëm na detyroni që të punojmë më shumë. Jemi në mes rrugës, pra misioni jonë nuk ka mbaruar dhe mendoj se edhe pse mund të kalojnë brezat, televizori shqiptar të Amerikës duhet të jetë në shërbim të komunitetit. Sigurisht. Falenderoj shumë. Jo, gjithnjë. Faleminderit ju. Shikues të nderuar, ja pra bed mrekullia në mënyrë të natyrshme. Unë në zotin Çeka kam thirrur për t'i thënë faleminderit, edhe do ta mbaroj misionin deri në fund. Sollet një pjesë të fushave të klientarisë tuaj, sepse ato janë në zhanrave të ndryshme, të fushave të ndryshme. Dhe në emrin tim personal, të stafit ton, por dhe të gjithë shqiptarëve kudo që jetojnë, ju them faleminderit për kontributin që jepni për çështjen mbarkombëtare shqiptare, veçanërisht për artin dhe kulturën që kam shumë nevojë se kurrë. Ju them faleminderit për sakrificën që bëni, që udhtoni nga Shqipëria, vini në Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke marrë pjesë me krijimtarinë tuaj, por dhe në aktivitete që janë pa vlera ekonomike për juve. Ju falenderoj shumë për moralin në krijimtarinë tuaj. Ju falenderoj shumë për bashkëpunimin tuaj të suksesshëm me ikonat e këngës shqiptare. Dhe ju uroj të jeni jetë gjatë në krijimtari edhe në shëndet edhe në jetë. Ju uroj edhe gjithashtu edhe familjes tuaj suksese, të jetë me shëndet edhe suksese në jetën e tyre, pasi edhe një gjenerat që do të vijë në familjen Çeka do të kontribojë në të ardhmen, në artin dhe në kulturë. Duke falenderuar, së fundi ju them se televizori shqiptar të Amerikës me prezencën tuaj ju shtuaj një vlerë, unë isha i privilegjuar dhe aq më tepër se emocionet siç duket vijnë ndërngadal, sa më shumë kohë kalon, mua më vijnë më shumë emocione. Kur merr pra vlerësime të tilla të kësaj natyre me këtë motivacion dhe nga këta persona që e kanë firmosur, pra kjo është vlerësimi që i bën televizori shqiptar të Amerikës. Është një obligim, sikur që thashë pak më parë. Edhe falenderoj edhe në emrin tuaj zotin Çeka, mos u largoni, pasi do të kemi përsëri këngë me krijimtarinë e zotit Çeka dhe mirë takofshi në emisionin e radhës me një personalitet tjetër të botës shqiptare në emisionin Thank You. Miru pafshim. Falenderoj që ishe këtu dhe falenderoj edhe për këtë vlerësim që i është bërë televizorit. Të gëzoni. Mi falenderoj shumë. Faleminderit ju.